Luna. Përshëndetje Rona. Si ke kalu? Mirë, faleminderit. Mirë. Po ti si e ke kalu? Mirë, faleminderit. Mirë. Shumë vjen i bukur kë. Mhm, anali po këtu? Po më nalë na. Ç'së morra vë djalin këtu. Po pra, do ishte bukur. Do ishte mirë. Pavarësisht këto lodra që kanë çik si kështu të prishme, po do ishim argëtuar në mënyrë tjetër. Po. Edhe me që t'ka mërzit, do me thënë, gjithë të ditë, ka menu që këtë takim t'argëtohen a pak, edhe bëjmë diçka ndryshe, do me thënë. Bëshim i gjiro me biciklet, do me thënë, të kjoj parku. A ka këtua? Po, ka këtu bicikleta, edhe i kena bo gati. Bëjmë i gjiro edhe vim pasaj, krym takimin, t'argëtohen a pak, t'jena pak më të qeshu. Bëjmë, si më ndo? Problem, bëjmë. Edhe... Se tën kohës do me thënë që ke thonë kam boj i gabim me Brunon, kam boj një takim e gabim me Brunon, edhe unë jam mërzit do me thënë nga kjo gjëja. Jam mërzit edhe pse të kam mërzitur ty do me thënë, edhe për këtë gjithë desha me të kërku falje, se nuk jam ai tipi që bëj keq të njerëzit, sidomos të femrat, nuk jam ai lloj tipi, ai lloj personi, edhe sinqerisht du të kërkoj falje. Sepse realisht ato dy javë ja kena kalu shumë mirë bashk, edhe bashk jena njoft diri diku, po unë du t'a kthej këtë njojën ton në ekstremin e shoqërisë, do me thënë të njohjes, do me thënë ne t'njohen aj shumë bashk, do me thënë t'jena aj shumë shok bashk, sa që mos kaloj, do me thënë në lidhje direkte, se ne kena shku në lidhje direkte pa u bo shok njerë, do me thënë. Edhe këtë, kjo gjithë do m'interesoj shumë të këty të shi. Unë realisht jam i qikit turbuluar në lidhje edhe me Fredën, edhe me ty, se dy takime me ty, dy takime me Fredën, ky me ty është i treti, edhe ky takimi i tretë, do me thënë, më shumë e kam menduar që t'ishte një kërkes falje nga ana ime për ty, kërkoja falje, do me thënë. Nuk e di këtë që ke për të thonë, se ke thonë gabim gjithë ditë kohës. Kam thënë gabim, se në marë fillimisht kemi ngutë shumë të dytë, edhe unë edhe ti. Po bra. Kemi kaluar në lidhje, hare pa unë jufë mirë, dhe fillu në disa gjana që të vishin ty. Në pak rëndësi ka, mos i kujtoj, më të ludem se. Jo, s'po i kujtoj, vetëm se jam mërzitër edhe atu se i ke thënë ti. Normal që edhe mu më vishin gjana, po në stosha, s'desha me të mërzit. E marve, shë, ha, edhe, bravo që ofë për këta. Po, edhe ti mbrëm se që je pëndum, se duket nësa rishi me Eltonin, Elhamen, forë shumë flisë, edhe pësëm këshu që do të nësë mu, e koptaj? Unë nuk qipë që do të në sytu i normale, sepse kisha, jo që kisha bë një gabim, po isha ngut, edhe unë nuk di do me thënë si të flasë në kamera, nuk di si të flasë në gjuhë letrare, ose të flasë me fjalë të mdhaja, ose të do me thënë në televizion. Unë nuk dim me folë në televizion. Edhe, pra nda jam ngutur. Unë jam ka njëra parë që kam dalë për shumë. Edhe pra nda jam ngutur, se po të dija nuk do i bëja këto gjona. Po, normal, po thash edhe unë nuk kanë eksperienca e parë që kemi dalë në televizion. Të më thënë kamera me folë e këshu, edhe unë kam pas normal frike, këshu, më nësha edhe s'di sa e kam gabuar ndoshta. Po jam unu edhe pese kam nejtë më dhe Eltonin, Elhamen kam su shumë, nuk kam bërë mas një gabim edhe shpesej për fjallës Antigonës dhe Alonit, plus edhe Eltonit që më kam folë, shpesej se s'kam e bërë ma gabim e kur. Okej, kur i këni qenë lidhje, dhe më dhe nuk i ke pas ditë sa gjona për mu, edhe i ke marrë vesh të shi që jena shok për shumë dhe ato gjonat për mu, si qishte i fjalla që të thash, unë kam qenë një shtetit, po nuk është jam marrë edhe vetëm me guzhin, jam marrë me lojdoj punës edhe ti tregova dhe ngele abitur, që ne ti do me thënë, që po bëshim ato mu abitin të kafja, që ishte edhe kria. Dhe prende po të them që ne si shok mund të hapen am shumë me njoni tjetre e mund të kuptem njoni tjetre shumë e më shumë. Kjo është ajo e gjitha. Që është? Si shok ta. E meritojsh a këtë shpullën e? Ma shumë meriton. Ajde argëtojnë a para, ka më. Së
kështu, a të qëj poshtë ty? Jo, jo, lejë të që mos bëjmë atë takim grushtash. Jena, jena, si jena për grushta. Do njësë më në para. Njësë. Do më një kësh mua. Kujdes, po po, unë mrapa te e gjithmon. E? Unë mrapa te e gjithmon. Hajde. Po ti dole para me e. Po hajde pra. A, mirë, u knaqem me këto bicikletat për zotin. Se sot, nga që po të gjerojmi qik shumë gjerime dhe nuk e di jena lodhi qik, po sot është nata kadrit edhe nuk e di kur do jepi këtë takimi jonë. Po ne të dy jemi të gjerushëm. Edhe prandaj kemi marrë këto bicikletat këshu me bateri. Se do i kishim dhënë bicikletave normale. Hajde. A po mund është ta mashti? Ajde. Se kom vërre se s'po mund është me majtë agjerim. Sot, ka ka cikleti cigares. Cikleti cigares, edhe po muhanti cik buk me thonë dritë. Po jo, do e mbaj, jam i vendos që do e mbaj. Me marrë nej cik të mira nga Zoti, ishala. Ishala. Po ta shë ka në Kosovë ti, më duke që ti ke vendos me nejtë Kosovë, apo? Po, kam vendos me nejtë Kosovë. Kam vendos me kryun, me bëne i pun këtu, nuk e di qa punet dë bëj, nuk kam kërku pun, se edhe me jetu këtu duhet ekonomi, se di s'po gjejnë i punu. Pa ka vendos në i sen, a ken mendje me apë në i biznis tani, ose di shka, se ti më doko dve që ke than, që ke qef në Kosovë me apë në biznis. Po, kam qef me apë i biznis, po që për momentin, ekonomia nuk është shumë mirë që të avë të biznis. Po këtu në Kosovë të shqipë me nejti. Edhe pa punu, do me thënë njërë këtu në Kosovë, pa punu, pa e njofë tjerë tregun, pa e njofë tjerë furnitorët, ku me marë furnizime tjetërën, nuk mund të hapësh direkt biznes. Duhet jesh njërë punëtor, paset kalosh të biznesi, do me thënë, janë ca gjona që duhet ndi dhe mbash, po si fillim po me ndoj gjë një punë njërë. Punojnë Po përshamu punojnë a këshu online është një qaj. Qaj? Po. Qaj për dopsim, po, ta tregova. Ta tregova dhe unë atë qajnë për dopsim, po e di, e di. Po edhe ajo, do punë edhe ajo që të ngrijet, po e mund të bëjmë edhe bashkë edhe atë. Mund të bëjmë bashkë. Ndo është ta mund të nalidhi kjo më shumë bashkë biznesin e të dyre. Po ti më të edhe pësi si jom kanë që dy avdicit kam pa më të se jetë rash. Pëllën është ta më dopsun. E, e trashit. Se njërën ke qef me trash, tjetërë me dopsu. A, ma në lejë i këto më bide. Po vetë ke thanë. Je trashit që i këto, pak farë, jeshtë nosh, jo je trashit. Po në pojna je trash, një punë jeshtë nosh. Jo, jeshtë nosh. Unë as të fjallën jeshtë nosh nuk du të themë. Unë biles të kam thënë një jeshtë ndetëshme. Shumë mirë, edhe s'ka ne gjotë keshet, keshë netë. Edhe këshu më, jo Rona, atë kam ngunej qikun dhe me thënë këto ditë që se kam pa takime me Sametin edhe takime me Remin që kanë qenë takime shumë koti dhe me thënë, nuk më kam pëlqy fare, ndryshë nga ato takime edhe me Nikon mirë, ke qënë diri diku takimi mirë me Nikon, po ato takimet e tjera më s'ka pëlqy fare. Duke bërë krahasimin me takimet e mija, nuk e di, mu më dukë si më mirë. Po, me ty jam dukë ndryshe, këshu që takimet me ty nuk mund është me zëvëndësu për shamu me ata, se me ata jenë konë kotë. Me ty në veç e di se jemi kanë gati një dy avdit, kemi nejtë bashkë, kemi kalu shumë gjona bashkë, kemi patë qka me folën me ta për shamu. E ke pa dhe situatë e fundit, takimit fundit si ka shku, dhe më thanë s'ka shku mirë, këshu që nga nga pjesë nuk du me hi. Në makë se edhe pak ndështë e mërzit në si the, kur s'ke qenë një mision, se ke qenë the se e kam pushin, apo? Po, ndështë e kam tregu këtë në studio pëse kam qenë pushim, edhe ti e di pak e shumë. Po. Janë se gjona që unë nuk rritë do të një vënd kur nuk shkojnë mirë gjona, do me thënë me, si që kam shpjeguar dhe si që di ti, do me thënë. Rona, desha me të thonë që a është më mirë duke qenë
ne të dy kështu shok, a do, jo shok, do me thënë, shok të avancuar, do me thënë, a do jena më të sinqert me njëni tjetrin, se në lidhje ne, e di që edhe ti më ke gënyu, edhe unë të kam gënyu, ndoshta në lidhje, se s'kena dash me hum lidhjen edhe kena gënyu njëri tjetrin lidhje, kurse kështu mu më duke të gërina më të sinqert me njëni tjetrin, një athena gjonat, tamam. Edhe unë kam bërë, të më thanë që dy ditë se po rrinë ma të bashkë, ma mjë po në shkon lidhja dhe qysh, po e forcim gjonat që imi si shok, unë mendoj se kështu me nejtë njerë si shok, me forcu lidhjen të më thanë, mi kuptu gjonat ma mirë, me pas edhe ku shkoj une edhe te. Po, e kuptojnë. Se edhe duke nditur kështu, prap gjonat shifen, Se qa të bëj unë, a dal nga shpia, a qa ore vinë në shpi, qa ore... Shkoj edhe këto gjonat shifen, apo jo, edhe ndikojnë tek ty edhe tek mua këto gjonat. Kështu që shikoj edhe këto gjonat që qa të bëj unë, qa më pëlqen, ku më pëlqen të shkoj, ku më pëlqen të dal, do me thënë. Se edhe me Frejden isha mirë diri diku, po thjesht nuk në pëlqeshe vëndet kër frekuentoshe me njëni tjetrin. Ajo dishte me e pi kafe, më përshëmo në lokale luksoze, mu më pëlqen ta pisha po shpis, sa dilja po shpis. Kjo është e gjitha. Qa doja të pysja, dhe më thana, a ke atë mendimin a ndë për mu që përshëmo unë si nanë që jam? Për fëmi tema, a ke atë mendimin apo atë që i pishma nëse nuk ke me pas lidhje. Nëse ndesha të këllëzoj edhe për këtë, për punën e djalit, se unë veç kam vendos djalin, dhe më thanë, me qunë Zvicër, të ishburi, dhe më thanë, dhe e marrë me vete. Kam vendos që djalit më si aprishjetën, apo këtanë. Se normal edhe unë e si nanë që jam, kam qef me pas e fër vetës, po... Ta është djetë si në Kosovë, nuk i kam arritë edhe këtë kushte që me marra për vetës. Po, kam menduar edhe një gjithë tjetër, se momente që unë kam i ba kushte, të mbru nuk kam i marrë gjallin. Po, kushte do t'i bëjmë bashka, po i bëjmë neve. A kuptan dhe kjo gjithë duhet diskutuar me ne të dy. Mu më pëlqen që t'i e do t'ndjallin, do me thënë edhe s'ka qenë një djalli për... nga rruga, po ka qenë një djalë i ardhur nga një martesë, edhe për mu kjo gjë është shumë në rregull, sepse është brenda kornizave, kjo gjë. Kjo tema djalit për zotin ma bë mishin kokra, dhe s'jam i gatshëm ta diskutoj tani, po unë të them që ti, qofse ti e don djalin tënd, mu kjo gjë më pëlqen shumë, qofse ti e don fëmin tënd, sepse ti po deshe fëmin tënd, po deshe ato gjërat që ti ke pasur të bësh, do me thënë që janë gjëra gjaku, do me duash edhe mua. Unë këshu e shikoj. Dhe më pëlqen ideja që ti e do në djalin tënë, sepse mund pëlqesh edhe mua dhe mund më duash edhe mua. Po s'ka na më bëshamëll që nuk e dëfë në vetë. Dhe kushtet, që ose ti i thua që unë dhe t'ja kryoj kushtet doja kryojnë bashkë, do me thënë, apo jo? Sepse ne po mundohen asë i shteti që t'hapim i biznes bashkë ne, apo jo, t'i bëjmë bashkë, që ofse ne kushtet t'ja kryojnë bashkë, do me thënë, a i fmi e ka dire në apur edhe unë do t'a respektojë, do t'a duaj njësoj si puna jote. Sepse, si po t'a themë, unë jam i tip emocionali, ke prasysh dhe kur i shofë gjonat që janë brënda kornizave, i pranoj. Kur i shofë gjonat që janë brënda kornizave, atere i largoj, do me thënë. Dhe kër e kryjum atë lidhjen, do me thonë, aj shpet, ne të dy bashkë, edhe unë pash ato mesajët që me erdhen, e kuptonë sa nervoz u bona e u ktheva direkt mbrapsh, sepse nuk e kishim, nuk e thëmë, nuk ishte një lidhje brënda kornizave, ishte një lidhje jash kornizave, e se ndodhë shumë shpet. Në vërtetë. Edhe kështu. Në i gjëtë tjetër ke për të thonë? Që kemë e thonë e gjë tjetër? Po të përstu të mbytër, se ti që kanë që... Këto ditë që kam qenun të shpijat, kam gatuj ti qik mirë, apo ja? Pra nda i është nosh, a? Po, për ata e më të është. Që ke bërë makarat. Vërtet i bërë makarat të mira. Ja, pra, ne marim pun këtu guzhinjerëse.
Unë këtu që kam provu risotto me frutë. Risotto me frutë mm-hmm. Dedi kam provu unë këtu magat shpif për zotin magat shpif nuk din me bën një risotto këtu. Nuk e di. A do bësh sot shpif për vetëm? Po do bëj sot do gatuj unë gatuj për ditë. Jo, më çosh edhe iftari parë se të bëjmë bashkë edhe ditën e parë kemi bën në Ramazan bashkë. Aha. Ti sot do na bësh prap. Ço do të bëj? Do gatuj unë prap sot? Po. Po, më zbohet laf. Unë gatuj për ditë, e kam qef. Okej, ç'a do na bësh sot? Sot se nga që jam jargjërushëm edhe goja lëng më shkon për një salat me rukola me thonë drejten me pomodorje edhe me djath, me parmigiano po më shko goja lëng për një salat me qika qeto vaj kështu salatat këmë hanë jo, në fillim ishtë haj salatën për api o reksi se ti qofësht lopën, lopa është shumë e fuqishme dhe ha barë gjithë kohës ose demja ha barë, po shumë e fuqishme edhe salata mos kujtoti se zbo fuqishem zbo fuqishem vetëm mishi edhe salatat bo fuqishem, ka rolin e vetë si duha të bëjmë një fli bashkë sot? Jo, flin do t'ali, ty pra se unë do mere me këto salatat po shka ma, ty do mere... të bësh dhe qka tjetër unë të bëj fli atë të birëm një mahalë dhe të vinë atu po ta shi ti flin do t'nimoj edhe kria po jo, atë ka thonë dhe kria do t'nimoj për flin po. Ti bë krin me flin, kurse unë do bëj gjërat e tjera do... Qa të bësh, hajtë se ma lepi kësha kemë salatën, do skush nej patate, do bëj nej qiko riz, ose makarona o, riz ose makarona, do bëj një breks jam të bëse, do bësht i flinë edhe plëtsoj tavolina. A përdel atjo në kështu se shumë kesh. Po, pa tjetër. Do bëjt një salatë rusër. Po, do shumë salatë rusën. Qa kesh të të pijë? Ha. Po, këta djemë të ri që kanë ardhë. Pa, më thuaj. Kanë ardhë shumë djemë të mirë dhe vaqë e lezën, do më thanë që ofse. Nisë, në kështë qamë në gjithë susën e halës. Qofse ti del në njonin që është tamam konkurent që unë ndje rrezik, normal që do të xhelozoj. Po qofse ti del me Sametin, unë s'kam se të xhelozoj, se e kam thonë 100 herë këtë gjë, s'do t'i përsëritem se s'do të ofendoj as Sametin, nuk do të ofendoj as njëri, po nuk ndjej rrezik. Nuk ndjej, kurse ndjen. Po zgjodhe një djalë për shkakun që unë mund ndjej rrezik, aty unë mund xhelozoj. Kjo është ideja. Es të kam dash me të pytë dhe s'ta kam pytë fare ato dhurata që mi ke kësy ashtu ato letrën që ma ke të që ato dhuratat që mi këtheve ato dhuratat ato kam përfundu në kosh e ti? Po e ti pëse i këtheve dhuratat? Isha pak e nervozo dhe më thanë me nervuan vite i nati me një fjallë së më isha me nejtati këtheve edhe prapë edhe unë jam bërë përshman për gjithë në që e këmë bërë prapë të kërkër falja jo, mu s'ka problem unë t'i kam bërë me gjithë shpirte, me gjithë zemra të dhurata nuk ishin e i gjoj me vlerë kush e di se ca ka qenë një vlerë që unë i përbaloj ato vlerat do me thonë ka qenë një dhuratë simbolike që kam dash dëshirë me ta bo ta kampanja 2-3 erë vënd të dora të bëzylikun a ishte i bëzylik me mësë marë në sysh a kupto tja o dhe direkt morë në sysh pëse pëse po më nërë që unë ta kam gjithë nëse më kanë marë në sysh pëse kam hajtë zëngjirin tanë për dora ja të morë në sysh pëse i pam takimet që ndollën sa ofshe zëngjirin se ishte zëngjir që mësë mërshin njerëzit në sysh ti sa ke hejtë zëngjirin që ma ke plas mund fillove me ato takimet po syri t'kap, se s'ka nej gjo, syri kap këdo. S'ka nej një, s'ka nej ilat që kundra syrit. E, kështë që, është hurdhra. Po nese majmë hurdhrën me vete, se në vje erë, vje mera hurdhra. Po unë e kam shumë qef hurdhrën, si produkt, e haj shumë. Shumë mirë. Edhe... Këshu, konkurencë do ndjej, me thonë drejten, qofë se do shof në një person që do zhje dhe shu, që kam rrezik. Ta shna ka nërda dhe dy konkurentë mirë, dhe pa një jam djemë të mirë shumë. Pa, shumë të mirë. Si djetë në shtaj zhje dhe një të akim një anin. Pa, ti mbjeldësh, që të mbjen shumë si ato konkurentët e ri. Si djetë. Digjo, gjdo person ka atë karakterin e vetë, ka ato cilëcit e veta, ka ato të metat e veta. A kupton, mu qofë se një person do mdoj për këte që jam edhe këj që jam, për këto që bëj
unë së dhe letë i ki kur, jo konkurent të rinë vinë, po princi letë vija, dy, a kupton? Mu, një gocë që më kërëson ato gjestet e vogla, ose ato gjestet, për atë që jam, nuk më shef gjërat materiale, unë për atë bëhem copash. Hajt, ma thuaj pa një gjëtë mirë që ke patë unë që t'ka bëhë, mu këthuja për atë. Një gjë e mirë që ti nuk e materialiste. Pa. Kjo gjë më ka pëlqy shumë të këtu, do me thënë, nuk e materialiste. Më ka pëlqy, do me thënë, që ne, ku dilëshim nga shpija, pishim atë kafen, ku do që gjeshim, kafe apër, nuk shifshim është e mirë, është e bugur kafja, do me thënë, thjesht dishim të pishim kafen për të ndjerë mirë ne vetë. Nuk është që shifshim për të ndje bukur, do me thënë, për me pa me shku vene. Kjo është ajo e gjitha. Që t'ka metur, dhe më thamë, ka bërë më këthyrë të una? Po, normal. Dhe që ka tjetër jo, a? Qa tjetër? Do shta, më ndohë pak. Fute trunin funksion. Po, një më mirë. Edhe më ke pëlqy, dhe unë kam thonë edhe në studio që edhe pëlqimin se heq, ti ke thonë jam të rek nga Bruno, jam të rek shplotësisht. Ke thonë në studio, kurse unë kam thënë që pëlqimin nuk e heq nga Rona, sidoqoftë kam thënë edhe për Fredën edhe për Ronën, të dyja janë pëlqyer, të dyja i kam thënë. A bën çata më pak më përmend kur jeni takë me mua? Okej. Edhe kam nuk e kam heq, domethënë. Në kush ke prit takim ka thënë Valoni, nga këto të dyja, nga kush ke prit takim ka thënë Valoni. Mirë. Kjo është ideja. Ti çka të kam mbet në sa më pyet? Për atë pjesën e bloku që ma bënë në Instagram. Në qatë ditë do me thënë që kena debatu, që kena bo debat bashkë, ti direkt blok. Pasaj, e ishe blokun, e mbashe, se unë e shqipëshe, më s'këtë të disë. E ishe blokun, e mbaje të hapur. Pasaj, mas 3 ditësh e bëje blok prapë, mas 2 ditësh e ishe, e mbaje të hapur prapë, do me thënë. Edhe këtu kishte ditë shka, kuptan, ishte një loj mesajë kë, apo ja. A, më si është folë të është. Po. Këne dësha me të pak, ne i ta bësha blok. Ti që isha në dy janë të kundërt. Nishe me dy janë, a? A që mi pak ta bëjmë një gjire për mund. Ti që ishe e këna që më duke bërë. Që gjire, më, ne... Shkojmë pak që ti së në ta përfundim këtë kjimin. Ne do shkojmë pyllës, do rima një sot, do flima një me qatra kampingu, do bëjmë një zgarë. Hajde. Kus po jo të shpet, jo, avash, se po në ardzohesh pasaj. Se? A të dhimë së në una? Po në dhimë se shë zdu të haj, kujdes atë. Hajde. Atë këmbalecin, mbyllë, prit, isa, bravo, hec. Hec ti pari, se jo të hecune. Hec ti presa, unë të mëraj. A të bëjmë? Hajde. Avash, a shpet. Hajde, nisu. Hajde. 1, 2, 3. Ha, hec, ama. A do bashkohem këshu në bicikleta? Hajde, zigzag, ti dilë ande, ta që ditë ti?